Mirëdita të gjithve. Mirëdita. Jemi në një nga kantieret më të rëndësishme që kemi sot si Ministri i Infrastrukturës dhe Autoriteti Rrugor Shqiptar, që është kantieri Thuman Kashar. Një kantier i cili glon nga të shikoj unë, apo jo inxhinier? 100%. 100%. Dhe për më tepër një kantier i cili ka një afat që kryeministri na ka vendosur, një afat shumë sfidues. Duhet ta dorëzojmë në 30 qershor të këtij viti. Megjithatë, nga ne pam, duket që ka një ecuri shumë të mirë. Dhe nga se kemi folur deri tani bashkë në kontaktin e përditshëm që kemi pasur, unë di që këtu punohet me tre turne, disa procese fillojnë në 7 dhe mbarojnë 12 natë, siç është pjesa e konglomeratit apo e tapetit, ndërkohë që mbushja dhe proceset tjera vazhdojnë gjatë gjithë kohës pa ndërprerje. Duke qenë se është një objekt që është pak larg syve të publikut, sepse nuk duket nga rrugët e tjera, ndoshta progresi në syve të publikut nuk duket edhe shumë, po të bish vetë në kantier, ju e keni fare vetë që vini gjithmonë, është 24 orë punë. Jemi brenda grafiku, jemi brenda afateve sfiduse që kemi vendosur, që që të mendoj se jemi të sigurt për hapjen e 30 qershorit. Shumë mirë. Genti, në ndërkohë ne kemi mbyllur të gjithë proceset e shpronësimeve në zonë, pra nuk ka ngelur, apo kemi akoma edhe procedura kemi në vazhdim? Kemi dy objektet fundit që kanë mbetur për të prishur në zonën e njës Kasharit, që besoj në fillimin e javës që vjen do të realizohet dhe lirimi i sheshit i qotë. Ndërkohë, ashtu si që thatë dhe ju, këtu jemi në pothuaj mbi 90% të ecurisë fizike dhe të punimeve. Jemi aktualisht në nyjen e Rinasit, ku do ndërtohen dhe stacionet e pagesës në të ardhme, në planet tona të ARSH-s. Mbi 15 kilometra pothuaj janë të përfunduara me të gjitha punimet, shtretat asfaltike, barrierat mbrojtëse guardrail. Kemi pra 15 kilometra të cilat janë nga Thumana. Nga Thumana në drejtim të Kasharit. Pasi ne tani këtu ndodhemi fiks përballë me aeroportin e Rinasit. Rinasit në kilometrin e 15. E gjithë rruga është 21 kilometra. Dhe jemi bjem shumë pak më shkurt se në kantier jemi. Po? Jemi fokusuar tashmë në 5 kilometrat e fundit, përfshirë dhe nyjen e dytë të Kasharit. Punimet janë nën kontroll. Mendojmë që koncesionari do arrit përfundoj brenda qershorit të gjitha punimet dhe rruga të jetë shfrytëzueshme për përdoruesit në kushte të plota sigurie. Çfarë ka çështjet të cilat duan vëmendjen e ministrisë apo dhe të autoritetit rrugor shqiptar? Çfarë mbetet përveç monitorimit që tashmë ne në 50 ditët e fundit ashtu siç bëjmë me të gjitha kantieret jemi prezant gjatë gjithë kohës, pra ka ose skuadrat autoritetit rrugor shqiptar ose skuadrat ministrisë që janë gjatë gjithë kohës në teren duke bashkërënduar punën me koncesionarin, por ka diçka të cilët duhet ta dim? Në këtë kantier, punimet janë drejt përfundimit, si që e thamë, probleme teknike të cilat kërkojnë vendimarrje nuk kemi. Si që e thamë, me shpronësimet po thuaj, jemi drejt përfundimit, shtu që i mbetet në dorë koncesionarit për të dhënë dorën e fundit këti kantieri. Dhe sigurisht në mbetet në dorë ne që t'i qëndrojmë në kokë konstruktorit, pra koncesionarit, për të ecur sa më shpejt. Duhet të thëmë dhe duhet të përsërisim që kjo është një gjurmë për 21 km, është një rrugë e shpejtësisë të lartë. Yes, autostradë kategorisë A. Pikërisht, pra është, le të themi, përsa i përket kategorizimit, është kategorizimi më i lartë që ne kemi. Sigurisht, kështu do të jetë i gjithë korridori blu, mos harojmë që korridori blu ka disa segmente, kjo është segmenti i parë që ne dorëzojmë, pra Thuman Kashar, ndërkohë jemi në fazë negocimi përsa i përket dy segmenteve tjera, Kashar Lekaj dhe më pas Lekaj Fjer. Përgatitemi shumë shpejt për të hapur garën për Milot Baldren, unë e di që është një kërkesë të gjithë drejtuesve të automjeteve të cilët vizitojnë shpesh kryeqytetin apo Durrësin dhe jetojnë në veri të vendit dhe sigurisht do të kenë një frymarrje të jashtëzakonshme duke pasur parasysh që do dalë jashtë funksioni, le të themi jashtë funksioni kombëtar rruga e Fushkruajës dhe do të përdoret vetëm nga automjetet që kanë për të lëvizur brënda asaj bashkije, ndërkohë që gjithë fluksi trafikut kalon këtu. Dhe është një zgjidhje shumë e rëndësishme, pasi kemi parasysh që
edhe tani tek Kovinim, shikojmë ngarkesën që ka filluar të ketë Rinasit ditët e fundit. Rinasi ka gjithmonë ngarkesë për rruga e Rinasit, pasi nuk është parashikuar për volume trafiku rreth 10 milion pasagerë që presin vetëm në aeroportin e Rinasit këtë vit, por nga ana tjetër me një herë, mbasi të lidhen të gjitha këto rrugë dhe të krijohet dënyja këtu, ne do kemi mundësi që gjithë trafiku të devijohet brenda autostradës së re pa pasur më problematika. Duhet thënë që edhe një lot tjetër i cili është në fazë negocimi është loti nga Thumana deri në Milot, kështu që me një herë me negocimin e tre kontratave do të nisin kantierët, pra do të kemi përfundimin e këti kantieri ku jemi sot, Thuman Kashar, dhe do të kemi nisin e tre kantierëve të reja që është Milot Thuman, Kashar Lekaj dhe Lekaj Fjer. Sigurisht ne do të vazhdojmë me koridorin blu, duke e çuar deri në Murishan sipër dhe duke e përmbyllur në KKV poshtë, pasi koridori blu është një nga koridoret paneuropiane, të cilat kanë për synim ndërlidhjen midis vendeve dhe kemi lidhjen pra midis Kroacisë, Malit të Zi, Shqipërisë dhe Greqisë përmes këtij koridori. Në ndërkohë, këtu jemi në shtratin e rrugës e një autostrade të kategorisë A. Se kur e shikon nga lartë, nuk të jep të njëjtin sens si që ti mund të shikosh këtu ku ne tani jemi, sa është gjërësia? Këtë gjërësia është më tepër, nga 30 metrë, se të është pjesa zjerimit të kursisë të daljes së Rinas. Pasi këtu jemi tek bokset, apo jo? Jemi tek bokset, është të kursia, po të shikojmë mbrapa nesh, që devion për rrugën e Rinasit. Pra kemi një kursi devijuse, pëta janë kursit në të dy akrat, në total? Kursit në dy akrat janë nga 2 krajme, nga 3.75, dy kursit, të kursin e mergjezës 3 metra, të në kine 1.5 metra. Nërkohë është edhe hapësira në mes të New Jersey, trafik darsës, që është 2.6 metra. Mund të themi që ky segment është më i rëndësishëm i koridorit blu, pasi sot që flasim në drejtim të veriut, kalojnë mbi 30.000 automjete në 24 orë, dhe ashtu si shtatë dhe ju, pjesa rruga e pushkurjes do ketë një frymarrje në përfundim të këtij akti. Do të jetë pak, do të jetë më në fund në përdorim të banorëve të zonës, pa krijuar më të gjitha të frustrim, duke qenë se ishte një king, pra autostradat vinin dhe futeshin në rrugën e pushkurjes duke bërë kilometra të gjatë dhe të lodhshme, jo vetëm për qytetarët, por edhe për vizitorët gjatë stinës verës. Tani këtu jemi në fazën e konglomeratit apo jo? Konglomeratin brapa po shohet binderi, mbi konglomerat. Okej. Tu jemi tek bokset. Tu jemi tek pjesa e bokseve. Sa bokse ka secili krah? Jan 7 stacione, të cilat do përdoren. Okej. Të cilat nuk do të përdoren gjitha me pagesën cash, disa do jenë edhe në mënyrën elektronike, pra me pagesën me abonimet mujore apo abonimet vjeçare, të cilat dallohen përmes kamerave inteligjente në xhamin e automjeteve që do të mbajnë atë ngjitse që tregon se sa kohë ka paguar. Gjithë infrastruktura e pjesës së pagesës, pse e tillë që ti përshtatet edhe në të ardhmen, sistemi të monitorimit të gjithë rrugëve të lexuesit të kartave me pavarësisht se si do vendoset në fillim në funksionim, por infrastruktura është më moderne për këtë. Shumë e vërtet, duhet të thënë që me qënë se inxhinieri e preku këtë se si do të funksionojnë në të ardhmen, të gjitha autostradat ne synojmë që të kthejmë në autostrada inteligjente, që do të kenë pa dyshim të gjithë instrumentat e duhur për kontrollin e trafikut dhe synimi ynë është siguria rrugore. Kështu që gjatë këtij viti ne do kemi mundësi që të fillojmë me fazën e parë të qendrës të monitorimit trafikut, e cila është e vendosur në zonën e kthesës Kamzës. Unë besoj që në ditët në vazhdim ne do kemi mundësi apo jo që ta vizitojmë për të parë ndërtesën e përfunduar dhe tashmë nis puna për të bërë edhe pjesën e të gjithë logjistikës dhe teknologjisë si do të funksionojë. 200 kilometrat e para do të monitorohen në kohë reale me kamera. Në qendrën e monitorimit do të jenë vendosur të gjitha trupat e përfshira për sa i përket menaxhimit të trafikut, duke nisur nga RSH-ja, policia rrugore, emergjenca civile, urgjenca kombëtare, edhe disa njësi të tjera të domosdoshme. Sigurisht që ndërkohë që do monitorohet trafiku dhe do të përdoren të gjitha këto kamera smart për të parë se si janë flukset, ku ka nevojë që të ndërhyjë policia rrugore, ku duhet të devijuar trafiku. Nga ana tjetër sigurisht do të përdoren edhe
për çështjet e sigurisë kombëtare edhe të sigurisë qytetarëve, kështu që do të kenë edhe një përdorim më të gjerë kamerat tona të trafikut. Synimi ynë është që të mbulojmë të 3600 kilometra që janë pjesë e inventarit të kombëtar të autoritetit rrugor shqiptar, por në ndërkohë ne nisim me fazën e parë që ka të bëjë përveç ndërtimit të një ndërtese ku do akomodohen të gjitha strukturat plus teknologjia. Pa dyshim janë 200 km e para që do jenë faza testuese apo jo. Gjithashtu RSH në planet e saj ka këtë vit parashikuar dhe 200 km e dyta dhe vitin e vijim janë dhe 200 km e treta. Kështu që monitoruar. Diku në fund të 2025-s ne do jemi me 600 km pa gjashtë. 600 km po. Dhe ku ajo ka ndihmuar Altin apo jo? Ka pasur pak shi, pa ai sa duhet. Ai sa duhet për ta pasur liçenin e Thjerrëzës mbi 295 metra, por nga ana tjetër edhe juve nuk ju ka penguar nëpër kantiere. Jo, tamam, ka rënë atë kur duhet. Në këtë periudhë. Shkëlqyer. Ecuria është shumë e mirë, ne do të vazhdojmë të jemi çdo ditë në terren deri në përfundim të dorëzimit të kësaj vepre. Nga ana tjetër, si të gjithë e dinë, ne jemi të fokusuar gjithashtu në zonën e Vlorës, pasi përgatitemi që po në të njëjtat ditë, ndoshta me 2-3 ditë diferencë, do dorëzojmë edhe tunelin e Llogaras. Tunelin e Llogaras dhe 6 km, një tunel i cili konsiderohet long range sipas klasifikimit të Bashkimit Evropian, një tunel shumë sfidues për ne, por që do dorëzohet para afatit, të paktën 4 muaj para afatit, diçka që s'ka ndodhur kurrë më parë. Kështu që Qershori dhe Korriku fillimi sezonit turistik në Republikën e Shqipërisë, ndërkohë që presim 14 milion vizitor, do të jetë një fillim sezoni historik për infrastrukturën. Duke pasur parasysh që dorëzojmë një nga pjesët më të rëndësishme të korridorit blu, pra Thuman Kashar, aty ku ndodhemi sot, por edhe tunelin e Llogaras, një ëndër shumë e madhe të gjithë shqiptarëve. Shumë faleminderit dhe do shihemi në ditët e vazhdimshme.